Brenda pak javësh pritet që të nisë edhe një tjetër investim madhor në Pogradec. Bëhet fjalë për rikonstruksionin e plotë të rrugës Pogradec-Doganat-Ushëmisht, një investim i cili përfshin jo vetëm rindërtimin e rrugës nga e para dhe me parametra bashkohorë. Krahas ndërtimit. Gjithashtu një vëmendje jo e vogël do t'i kushtohet edhe gjelbërimit në këtë segment, apo edhe vendosja e ndriçimit rrugor për gjatë gjithë gjatësisë së tij. Sipas shefes së urbanistikës Perëndimbashkisë Pogradec Besmir Aniko, investimi financohet nga Banka Botërore, por ai ende nuk ka filluar pasi investitori ka vendosur që së pari të kryen shpronësimet e banorëve aty ku prek projekti dhe më pas do të fillohet me rrugën. Një detaj mjaft interesant është fakti se Banka Botërore ka vendosur që të gjithë banorët që do të preken të mos shpronësohen ai sa parashikon ligji, por të marrin shumë më të madhe parash të vendosura këto po nga Banka Botërore, në mënyrë që askush të mos mbetet i pakënaqur. Në ndryshim nga investimet e tjera, Banka Botërore ka qenë shumë strikte në procesin e shpronësimit, ka filluar të marrë të dhëna nga zyra regjistrimit të pasurive lidhur me pronësinë e parcelave dhe mendohet që të kryej të gjithë procesin përpara fillimit të punimeve. Mendohet që brenda këtij viti të finalizohet procesi i shpronësimeve dhe më pas do të nisë investimi për rrugën nga Pogradeci drejt Drilonit. Ne jemi një nga bashkitë Fatlume që jemi përzgjedhur për financimin e këtij segmenti rrugor, krahas bashkisë Fieri dhe bashkisë Shkodrës. Është një projekt i cili financohet nga Banka Botërore, përfshin rehabilitimin e të gjithë segmentit rrugor aktual nga pjesa e rrugës së Korçës ku ndahet dhe shkojmë për në Drilon deri në kthesën e Drilonit. Do kemi rehabilitimin e rrugës, infrastrukturës ndërtoktore, krijimin e dy trotuareve në të dy anët dhe një korsi bicikletash. Investimi në këtë segment rrugor mjaft e rëndësishëm është parashikuar me dy lote dhe nisë të kryqëzimi sapo del nga Pogradeci te Karburanti për të përfunduar në doganën e Tushëmishtit.